Kraljeva. Kto këndova? Vetë mesme dhe të lartën. Po pse i këndoj, hidrocentraleve? Po është e kohën edhe partisë hidrocentraleve, kooperative, lovëve, pullave, gjel. Ja këto e këqysh dhe koha këture u këndoni më i motor. Bukur shumë, bukur, dje nostalgji për atë kohë? Punës, e kurudhës. Aksionit. Aksionit, shpyet. Më mirë në atë kohë apo në këtë kohë? A, urdo vënde vënde. Vënde vënde, vënde, dhe ajo ishte... Po, do i përgjigjet të Rita me njëherë. Po dhe jo ko, Alketa kishte gjërat e veta, edhe kjo ko ka gjërat e veta. Ne s'kënaqemi asnjëherë, na i shtrome Flori po deshe. Po jo, me motu ku kënaqemi ne dhe. Si ishte Tirana së kohë, si të duke erdhe nga Urikumi, nga një vënd bregdetar, u shvendose këtu në kryeqytet? Kene një shumë interesante për të ndarë? Për shumë ullë interesante ishte, për te i Tiranës që e ndërronim, do beshim artiste, po neve hynim dhe dilnim vetëm me fletyrje. Në konviktë? Në konviktë. Drejtori shkollës duhet të njifte kush na merte dhe kush na silte, kush urin ta njerëzit tanë më tafër. Nuk kishte atere lalala, tre lala, hap derën edhe shkoj, jo. Qëndrojën zirje fletën, e firmos të dhije, dhinim fletën, e firmosin, futeshim në konvikt. Kjo ishte një gjë e mrekullueshme, që është e vetë nga gjë që unë sot e kësaj dite do doja që qdo shkollat, ku ka ma, po që prindrit a dinte kush e merë fëmijën dhe kush e sjellë dhe kush e qonë dhe... Po, sistemi e shqimor në vëndet përëndimore, Zvicra, Anglia, kanë këtë regull, ne pas kemi pasur dhe kemi zhbërë, gabim pas kemi bërë. Dhe ishte një regull absolut dhe nuk ishte thyrje disipline për një munges të rrit e i prindri, të vinte të linte punën nga fshati, nga qyteti ku tishte, që ti t'i shpjegoje pse mungove në ornëms, ishte një regull konviktet, ka qënë një lirikroj drejtoresha ajo në shkollës, që ne dridheshin, asaj donim, edhe ajo autoriteti saj, ty të bënde që t'ishe një mjerë më në regull, më e sigur të mësoje, përse kisha ardhur. Se u shbë kë sistem konservator, se t'ka qënë i mirë, ka qënë shumë i mirë kë sistem. Pagunin lek prindrit e mine, kishim të ardhur, a mua s'më qënë të shtetis, më ndimonte, prindrit e mitë mesme, të latën, kanë paguar një më një shkollën time, dhe u janë falenderu se pa fund prindrëve. Se talente ka shumë, ka shumë talente dhe që nuk i dime, nuk i njohim, po duen shtyr, duen suportuar, edhe ekonomikisht është kryesorja. Kështu që prandaj dhe Rita vazhdoj shkollën dhe u bë artiste. Ha, më dëgjove? Tristan. Okej, o Rita... A, si e fuana... A, thujte njërë, Orita, se unë vdi që afarë. Orita, a? Maron? Orita, këririn jotë. Kush është e? Këririn. Këhoriri, këharori. Ka që këharori, po? Këharori, na e ki grotë, se është të fujnë e vlora, po mama duket mirë. Tani, ne lave i kemi ato, se ne na vlora vetë mburremi. Ne vetëm duham të nalë të mburremi, ne bëm qefin vetës gjithë ditën. Thonë që kemi gropë, sepse ne themi unë e bëj, unë di, unë këshu. Edhe unë them dhe unë e bëj, ose i marë këshu për para i gjërat. Me shpat në dorë gjithë andej kam qënë. Kam luftuar, ba me bum, pa njeri, fare, nga Urikumi, e bëjun, e themun. Që që edhe unë gropë pa tjetër e kamë, se jam nga Vlora. Si dole e para në atë audicionin asë kohë në Akademinë e Arteve, edhe the unë do shkoj tani në provim dhe du të fitoj provimin. Me babi që shëqëron të mesimite me djatë me... Mesimite me djatë, po tre dite dere teatri dhe nuk fillon të, sepse prit e komisioni, ditë unë saja do të nga emocionet, me një simite babi, po nuk e arroj se mos më bëni të qaj tani, pra të kohë, me atë simiten... që e mbante që ha një qikë se do keshë emocione, dridhej më shumë se mua babi, të qmëndur të dyjo do më bëni në ska, anullodit e para, anullodit ditën e tretë, unë blodhën doli e sa toktrova, artisti mrekullushëm, kush do futet ta, bram të gjithë, po ishim gjithë Shqipria, u të rroqën të gjithë, u qua buda atë shka, unë! Se buda latë që se atë, një budalalli ka që i madhë, me atë ngarkesa që të madhë, kështë e quna nga 2 metra, moj, gjitha ta quna që më të thonin edhe për krenarit të dilin, asnja, kyqa. Edhe babi që të rapja të jemë bështetur, ma bënd të gjo. Jo, jo. E pash, kam qënë shume, këshu të jeni dhe juve
si tetar, si Rita. E bëj, do thoni, e bëj. Unë një të ngritur dorën, një të futur me fustafa anelate, me pika moj motë, kësha i qep një fustafa anelate. Edhe një bluzë rozë, bashkë me shoqen time të ngushtë nga Gjirokastra, të dyja njësoj, u futa e para, e hapa konkursin, e disi sa me vete, unë o unë këtu o s'ka, unë me mira, unë me bukra, unë me mënqëra, unë me talentuara, unë me të gjitha e të anamra. Unë i bëtë gjitha, recitova, i drithërova, u këndova, dhe dola, dhe sa dola i pashtë të gjithë që rini këshu, thash fitova, pa dita si gjë, fitova! Edhe fitova, ka zërë. Krista. Jotë kur ke qënë e vogël, Orita, Andra jotë kur ke qënë e vogël, po do të gjithmon do të bëje gjithmon aktore? Vetëm artistet, dhe të këndoja, dhe kam kënduar sigurisht, vetëm të isha në skenë. Po unë do bëja çdo punë për të rritur rozën. Si gjithë mamat që sakrifikojnë për bebat e tyre, që të mos u mungoj juve asnjë gjë. Edhe unë do bëja çdo punë, po bëra artiste. Ti ke kënduar paroditë e Vlorës si askush tjetër. Ke një paroditë të famshme? Po, ajo që më bëri dhe të famshme në atë kohë, që sa vajta aktore në estradën e Vlorës, ishte Zenepja. Dhe Zenepja që më shoqëronte, unë kam që 22 vjeqe, nga do që veja, nga do që rrtullohesha, moj Alketa, nuk mund laze, kisha dhe një halë të mamas në fshat, e thoshte, unë mash ke qene qënit, pas ke bëre këngë. Kujton të se i këndoja halë në fshat. Sna erdi më hala në shpi. Qështë i dje, kur qështë këndoj për mua, qatë, u am, moj. Ishte në moshe shkreta, po që ajo, vërtet. Sa e mirë që je, ti...